Dinastia Marubi ka lënë gjurmë të thella në historinë e artit shqiptar. Gjithçka do të niste plot 180 vjet më parë, kur artisti i parë i Marubëve Pjetri niste të fotografojë ngjarjet politike të kohës, si Lidhja e Prizrenit, Kryengritja e Mirditës e shumë të tjera. Pas vdekjes së tij, Kel Marubi u bë trashegimtar legjitim i studios duke e transformuar atë në një atelier të vërtet arti. Ai e pasuroi fototekën me figurat e njohura të kohës, fishtën, migjenin, koliqin, galica, gjoluri, curri, noli, zogu e të tjerë, si edhe me foto nga njerëz të zakonshëm me kostume kombëtare, pamje nga jeta e qytetit dhe e fshatit, peizazhe dhe aspekte të tjera nga jeta në Shqipëri në fund të shekullit të 19 dhe fillim të shekullit të 20. Në vitin 1970, e gjithë pasuria prej 150.000 negativësh i kaloi shtetit. Fototeka Marubi ka shërbyer si burim për botime të ndryshme, për albume botuar në Francë dhe Itali. Për herë të parë në 1998, u hap konkursi fotoartistike me emrin Marubi. Ndërkaq në prill të 2000-shit u hap në Galerinë e Arteve konkursi me emrin Marubi 2000, ku morën pjesë 54 fotograf shqiptar dhe nga bota. Marubët njihen edhe për nudot e para që kanë realizuar. Malsoria pa emër është gruaja e parë shqiptare që guxoi të zhvishet përpara aparatit të Pjetër Marubit në vitin 1878. Kurioziteti që ngjall kjo fotografi nxit kërkimin për të tjera femra në fototekën Marubi. U zbulua se ekzistonin edhe femra të tjera, të fotografuara jo vetëm nga Pjetër Marubi, por edhe nga Kel e Geg Marubi. Gjetja e këtyre fotove duke menduar kohën kur janë realizuar, kur sigurisht ishte shumë e vështirë të bindje një femër të pozonte përpara aparatit fotografik me kostumin popullor të krainës, pasi zbriste për në pazarin e madh të Shkodrës, është konsideruar zbulim i madh. Thuhet se dinastia e Marubëve mbaron me Gegën. Faktikisht, pas vdekjes së tij asnjë nga Marubët nuk e trashëgoi më profesionin, nuk pati më aparatin fotografik si treguesin e artit apo të shpirtit të tij. Ndërkohë nga shkolla e tyre në Shkodër, krijohet një brez i tërë fotografësh të cilët në një mënyrë apo tjetër krijojnë dinastitë e tyre.